Përshëndetje të gjithëve. Recetat tradicionale nuk dështojnë asnjëherë, kërkojnë pak përbërës dhe shijojnë shumë. Sultjash me aromë vanilje dhe kanele të përgatisim. Filloj me njerë nga puna. Do punoj me masa kushine që ta kemi edhe më të thjesht. Një filxhan të çajit me oriz, e lam në ujtë të bolshëm, e vendosim në tenxhere, duke i shtuar 1 litër ujë dhe e zim deri sa të përthiten plotësisht lëngjet. Më pas i shtojmë 1 filxhan të çajit me sheqer. Të gjithë filxhanët janë 200 ml. I bëjmë një përzierje dhe pak nga pak do fillojmë të shtojmë 3 filxhan me qumësht. Do shpoj njëjti filxhan. Nëse i do një sultjashin të bëhet pak më i plot me ingrirë, atëherë tek një filxhan me qumësht mund të shtoni një luk të gjellës me një seshte, e përzieni dhe e shtoni në tenxhere. Unë sot nuk do t'i shtoj një seshte, pasi e dua sultjashin të dalin kremoz. Vazhdojmë ta përzijmë, sigurisht edhe ta zijmë, për gati 10 minuta deri sa të duket një masë lidhur, kremoze. Pasi sultjashi trashet edhe në momentin kur pushon. Në fund të zierjes unë do t'i shtoj një bustin me vanilje. E përzijem mirë. Në këtë moment do t'a largojmë nga zjarri. Dhe kështu të nxehtë si e kemi, do e vendosim në përtase. Fare mirë, sultjashi shkon edhe në përfilxhan të çajit. Nuk kam zgjedhur këto tas, i përdor për krem budingu. Por edhe për sultjash janë shumë të mirë. Me këtë sasi sultjash i qonë për katita, mbushen plot 6 tase. Si për mund t'i shtoni çfarë të doni, mund t'i përgatisni karamel, mund t'i shtoni reçelin që juve ju pëlqen, por unë sot do t'a lëm me atë shijen tradicionale që jemi rritur me kanel. Për dekor ekstra, unë do t'i shtoj edhe disa karamele me ngjyra. Natyrisht, nëse nuk i keni, mundet edhe mos t'i shtoni. Tani sultjashi është i nxehtë dhe këto karamele do shkrim pak. Sigurisht jo të gjitha, por disa prej tyre, dhe do ta bëjnë dekorin edhe më të bukur. Pasi e përgatitëm sultjashin edhe e zbukurua mirë, do ta lëm të pushoj për 2 orë. Mund ta vendosni te fresku në frigorifer ose dhe në ambient të lirë. Ja dhe sultjashi pasi ka pushuar për 2 orë. Duket perfekt. Si u thash më parë, soprat e karamelit kanë shkrirë pak dhe e kanë bërë edhe më të bukur. Kur ftohet sultjashi, ngrin edhe më shumë. Por nëse e doni më të ngrirë, si u thash më parë, mund t'i shtoni edhe një luk të gjellës me një seshte. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. E thjesht, pak përbërës dhe shumë shije. Ju falenderoj që më ndiqni.